Jemi sot këtu për të informuar publikun mbi një çështje penale me rëndësi të veçantë që ka të bëjë me objektin e hetimeve të përbashkëta të prokurorisë pranë gjykatës shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Fier dhe drejtorisë vendore të policisë Fierit, në bashkëpunim edhe me strukturat e forcës së posaçme operacionale të drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit, e cila lidhet me grupveprat penale prioritare të punës së prokurorisë që kanë të bëjnë me trafikimin e armëve dhe lëndëve narkotike, municioneve luftarake, si dhe kultivimin e lëndëve narkotike. Në kuadër të çështjes penale numër 1815, datë 18/11/2024, janë zhvilluar hetime të thelluara duke përdorur metoda speciale të hetimit për një periudhë 6 mujore mbi veprimtarinë kriminale me qendër veprimi në Fier, Lushnjë, si dhe përtej këtij qarku, sikurse në Durrës, Shkodër, Kukës apo dhe jashtë territorit në Kosovë. Nga hetimet e deri tanishme të kryera, është bërë e mundur të dokumentohet vepra penale, trafikimi i armëve dhe municioneve kryer në bashkëpunim, prodhimi dhe shitja e lëndëve narkotike dhe kultivimi i lëndëve narkotike parashikuar në anene 278 A paragrafi 2, 283 dhe 284 të Kodit Penal. Në bashkëpunim me strukturat e drejtorisë vendore të policisë Fier dhe forcës së posaçme operacionale të drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit, mbi bazën e urdhrave të ekzekutimit lëshuar nga prokuroria, si dhe për shkak të gjendjes së flagrancës diktuar nga dinamika e hetimeve, janë kryer në datën 2/6/2025 13 kontrolle në ambiente banimi, automjete, magazina dhe sipërfaqe toke, ku janë gjetur dhe sekuestruar prova materiale, po ashtu municione, armë zjarri e tjera, për të cilat me detaje do flas drejtori i policisë qarkut Fier për pjesën operacionale të këtij operacioni. Në këto kushte është bërë e mundur deri në këtë fazë të hetimit arrestimin flagrant dhe ndalimi i 4 personave me rrezikshmëri të theksuar shoqërore, ndërkohë që vijojnë hetimet për dokumentimin e plotë të ngjarjes dhe identifikimin e vënien para përgjegjësisë penale të personave të tjerë bashkëpunëtor në kryerjen e veprave penale. Personat e ndaluar dhe të arrestuar në flagrancë janë me precedent të mëparshëm penal në fushën e narkotikëve, armëve dhe municioneve. Theksoj se në funksion të këtyre veprave penale prioritare, aktualisht prokuroria Fier për veprat penale, trafikimi i armëve dhe municioneve, prodhimi dhe shitja e narkotikëve, si dhe kultivimi i lëndëve narkotike, kanë në ndjekje dinamik 204 procedime penale. Prokuroria Fier mbetet plotësisht e angazhuar dhe fokusuar në goditjen e trafiqeve të paligjshme dhe kultivimin e lëndëve narkotike, në bashkëpunim të ngushtë me drejtorinë vendore të policisë qarkut Fier, si dhe organeve të tjera ligjzbatuese. Dua të theksoj se çdo person prezumohet i pafajshëm derisa nuk vërtetohet fajësia e tij me vendim gjyqësor të formës shprehje. Për të tjera detaje mbi operacionin e zhvilluar, po ja kaloj fjalën drejtorit të policisë qarkut, të cilin e falenderoj dhe për bashkëpunimin. Jemi sot këtu për të prezantuar rezultatet e operacionit policor të koduar procedim. Por gjithashtu për të përcjellë dhe mesazhin e një bashkëpunimi të suksesshëm midis Drejtorisë Vendore Policisë Fier dhe Prokurorisë së Jurisdiksionit të Përgjithshëm Fier. Ky bashkëpunim është i vazhdueshëm dhe i mirë koordinuar me të gjitha agjencitë ligjzbatuese në qarkun tonë. Operacioni policor i koduar procedimi është finalizimi i një procedimi penal të ndjekur me metoda speciale të hetimit në drejtimin e Prokurorisë Fier. Procedimi u fillua dhe u inicua nga sektori për hetimin e narkotikeve dhe trafiqeve në Drejtorinë Vendore Policisë Fier dhe u ndoq në bashkëpunim të drejtë për drejtë me drejtorinë e forcës së posaçme operacionale në policinë e shtetit. Siç është bërë publike edhe më parë përmes njoftimeve tona për shtyp, strukturat e DVP-s Fier kanë vijuar pa ndërprerje operacionet për parandalimin dhe goditjen e veprimtarive kriminale. Në kuadër të këtyre përpjekjeve, specialistët e sektorit për hetimin e narkotikëve siguruan informacion përmes inteligjencës informative dhe policore dhe referuan në prokurorinë e Fierit dhe u regjistrua procedimi penal 1815 i vitit 2014 që u ndoq për gjithë këto muaj me metoda speciale të hetimit. Nga hetimet rezultoi se disa shtetas në bashkëpunim me njëri tjetrin ushtronin veprimtari kriminale në fushën e trafikimit të armëve dhe municioneve të kalibrave të ndryshëm, si dhe mbanin armë zjarri për qëllime kriminale. Ky aktivitet kryej në disa qytete të vendit, si Fier, Lushnjë, Durrës, Shkodër dhe Kukës.
ndërsa në disa raste armët siguroheshin nga Kosova dhe futeshin ilegalisht nëpërmjet pikës së kalimit kufitar në Morin. Nga hetimet rezultoi se ky grup merrej edhe me kultivimin e bimëve narkotike dhe shitjen e kanabisit. Në vijim të hetimeve u organizua dhe u finalizua operacioni policor i koduar Procedimi, ku gjatë operacionit u ushtruan 8 kontrolle banesash, 2 kontrolle ambientesh të tjera të dyshuara për magazinimin e armëve, 3 kontrolle automjetesh dhe vende të tjera. Gjatë këtyre kontrolleve u sekuestruan 4000 bimë narkotike, 2000 të mbjella dhe të hedhur në parcel dhe 2000 të kultivuara në kubik, të mbjella në tokën e shtetasit me iniciale BB. U sekuestruan 3 armëzjarje automatike, 2 armëgjau dhe 636 fishek të kalibrave të ndryshëm. Janë sekuestruar 5000 fara kanabis, të cilat do të hidheshin dhe do të gjendeshin sërish përpara veprës së kultivimit. U sekuestruan 2 radiosit policisë, 2 uniforma policie, 1 maskë plastike silikon me paruke, 3 automjete dhe 10 celular. Gjithashtu, në banesën e shtetasit me iniciale NO në Durrës u sekuestrua dhe një armë zjarri pistolet, të cilën ky shtetas tentoi ta hidhte nga banesa në momentin që ka ndërhyrë forcat e policisë. Gjatë këtij operacioni u ndaluan 4 shtetas, siç e përmendi dhe prokurori, me iniciale BB, 48 vjeç, banues në Kallën Fier, i dënuar më parë në Itali me 30 vjet burgim për veprat penale shfrytëzimi i prostitucionit dhe armbajtje pa leje. U ndalua shtetasi NO, 53 vjeç, banues në Durrës. U ndalua shtetasi QSH, 48 vjeç, banues në Lushnjë dhe shtetasi BB, 33 vjeç, banues në Divjak. Gjithashtu, është hetuar në gjendje të lirë edhe një shtetas 51 vjeçar nga Pjeri. Nga hetimet rezulton se ky grup vepronte i mirë organizuar me qëllim trafikimin e armëve nga Kosova në Shqipëri për t'i shitur më pas tek individ të përfshirë në veprimtari kriminale. Gjithashtu, shtetasit BB dhe QSH ishin në rolin e organizatorit të këtij grupi. Antarët e tjerë kishin rol në sigurimin e armëve dhe të klientëve të tjerë. Njëkohësisht, kryetari i grupit BB organizonte dhe kultivimin e më pas shitjen e kanabisit. Operacioni vijon dhe hetimet po thellojnë për të identifikuar dhe kapur shtetasit e tjerë të përfshirë në këto veprimtari kriminale.